momente thoshë unë oltit olti e, okay, sepse ishin momente të frikës që mund të ndjekim. Në disa momente tjera isha olti që më frenonte mua, jo këto të mua, këto momente të frikës. Dhe ka qenë moment realisht ku ne kemi pasur frikë. Nuk ka qenë momenti i parë, ku kemi raportuar tek Euronews i olt mos gaboj, Euronews Rumania, kemi qenë raportim të kolegëve të Euronews-it Rumanisë, ka qenë moment tjetër ku kemi qenë në Ashkelon, kemi qenë në shesh, në rrugë kryesore në bulevard. Dhe aty filluan predhat, ishin predhat në ajër dhe në atë moment realisht unë me Oldin po filmonte, i thash Old, okay, e lëm filmimin, por ndërkohë nuk e lindi as mikrobi për të filmuar dhe ai ka qenë momenti më i vështirë. Momenti më i vështirë ku nuk dinim ku shkonim. Po, e ke fjalën për raportimin, raportimin, nuk e kemi qenë raportimi video, kemi qenë në rrugë duke ecur. Do bënim filmime ja këtu edhe pa me në Ashkelon dhe ai ka qenë momenti më i frikshëm, se nuk dinim ku të pusim kokën, në kuptimin e plot të fjalës. Mirë, ka edhe një moment tjetër, ju kishit gjetur një hotel, një dhomë hoteli, e cila pasironte gjithë kohës dy luftimet midis Hamasit edhe Izraelit. Ne ku ishte kjo idea? Ne fakt kishim gjetur hotel, po kjo ishte banes ekstra. Kjo ishte banes ekstra. Kishim marrë me qira vetëm balkonin. Dhe kjo ishte ideja ultit, sepse pam këndin, pam një... Po, ja, këto janë pamet. Këto janë dhe pamet. Kjo është edhe momenti raportimi që ndërpritet. Euronews, po shikoni është një banesë mos e normale me rrëmuj me gjithçka. Ku po shkoje? Se unë di që është një dhomë e fortifikuar, po zgrisje poshtë. Po shkonim të merrnim po prapë. Po çi dhe pamë të janë momenti kur është dhoma e fortifikuar, ku vendosim atje në momentin e parë, më pas veshim të dy jelekët sepse ne ishim si trima, kështu si çuna Tirana që kishim vajt në Tel Aviv, për të raportuar, më pas veshim jelekët antiplum, por ka një gjë shumë bukur. Mbas këtij raportimi që ne ishim, okay, ishte hera parë që ne dëgjonim alarmet. Po. Okay, marrin telefonata kolegët nga Tirana, si është situata, si jeni, gjithçka mirë. Okay, u qetësuan dhe në moment mua mbije një numër telefoni që nuk e njeh. Ata thash, okay, do jetë dikush që interesohet për ne të dy. Dhe, ok, hap telefonin, dhe një zëm për te telefonin, thoshte, përshëndetje, tha kemi një ofertë për ju. Në më thënë, nuk di ato momente, kërë ka gjithë, po mundohem të ashtë dramatizur. Kjo është moment... është moment gazmor. Moment gazmor edhe që i tensionon e i fa mënyre. Po, a mund themi se kishit një moment vërtet shumë të rezikshëm? Kishim, ishte kur ne, kur ranë ato mbetit e Iron Dome-it, ranë mbetit dhe ranë jo më lakë se 30-20 metra lakë nesh, por ishte pjesa zhurmës, që ishte nga lartë, që vinte të zhurma, do më thënë e mbetit dhe ishte shumë e frikshme ajo zhurma. Ne vëngelëm, nuk dinim se që të bënim aty. Edhe, unë njësëm këshu si pula pa kokë. U shpërndat në rritimet ndryshme. Nuk po dinim nga shkëmë. Pastaj, kur ranë tokë, gjova zhurmën që bëri disa zhurmat ndryshme ajo, edhe i thashtimit, hajde ikim e shohim njërë. Po pra, se edhe i moment ishte vërtet shumë i guximshëm, ju nuk e dinit se qëfar mund ndodhte, edhe me ato raketat cilat ishin tokë, ishin të hapura, po nuk e dinit se qëfar kishin të rënda. Nuk e dinim fare që ishte. Kishte raketa që ishin tokë, që ishin të... që ndoshta ishin shpërthyme, por që nuk është ishin totalisht shpërthyme. Po, ma dje, po kemi një moment të pëmët, po, pikërisht, unë shkoj ati, o lëstot, unë nuk afrojmë të dolti, me drejtë, se ishe një predhë që ishe vendosur në tokë, dhe unë afrojmë për të parë që pra ishe. Dhe lëstot, ke, unë nuk afrojmë të filmoj aty, a më pas dhe unë lërgova, sepse, oke, ishim dy bashkë, nuk unë të bëndë se cili me kokën e vetë. Pra kishe dhe mbetë predhës të Hamasit, që ishin në tokë. Kam edhe një pyetje, në fakt, për të dy. Kjo ishte sfida më e madhe profesionale? Deri më tani? Për mua, po. Edhe për mua, po. Deri tani, pa dyshim. Jeni gati që të riktheheni prapa? E kemi thënë, në këtë studio e kam thënë transmetimin tim, duke përgjigjur gjithë atyre trimave të rrjeteve sociale, e kam thënë, më gjeni një rrugë për të shkuar nga Gaza, unë bashkë me Oltin nisem që nesër, sepse shumë na kanë kritikuar, na kanë sharë, çfarë nuk na kanë thënë, sepse ne nuk shkuam nga Gaza. Jo, unë e di që je vetë ofruar, po ti Olti, do në... Po. Gjithashtu, jo, një është për operatori guximshëm, po deri në front luftës në fakt që nuk e kishe për të tu ndjenjë. Ka një histori të bukur, ndjesë olë që ndërpresë. Ska gjë. Sepse unë kontaktove me drejtu esit dhe thash, oke, shpreve dëshirën për të shkuar, ndërko që drejtoresha Klara, ta, nuk kemi operatorë kur zvi. Ta shumë do vi olë. Me ka menduar. Unë me olë kisha folur ndërko, e kishim rënda akord që do ikim në Izrael, i kisha marrë okejnë, dhe Klara për të qënë 100% e sigurt, ka parë dhe Oltin telefon, e ka pyetur, do shkosh ti? Pra ishte një gjë që ne, oke, nuk e menduam shumë gjatë, dhe gjëra që nuk menduam gjatë, në njërë dalim më mirë. Se po të mendoheshim,
Apo jo? Do shta nuk do e bënit. Kam edhe një pyetje.